Nis plani operacional policor i koduar plazhi i lirë në Durrës për lirimin e hapësirave në plazhe, të zëna në kundërshtim me ligjin. Nga kontrollet dhe verifikimet e kryera në plazhe, u evidentuar 4 raste të zënjes së hapësirave publike me çatra dhe shezlon dhe 4 raste të ndërtimeve pa leje të beach bareve. Në total janë proceduar penalisht 7 shtetas përgjegjës për këto vepra. Dhe janë sekuestruar 52 çadra dhe 106 shezlon të vënë pa leje. Me qëllim garantimin e zbatimit të ligjit nga subjektet që kryen veprimtari ekonomike gjatë sezonit turistik, në zonën bregdetare të qarku Durrës, Komisariati i Policisë inicioi planin operacional të koduar plazhi i lirë. Nga kontrollet dhe verifikimet në subjektet të ndryshme në tre plazhe, u konstatua dhe u goditën 8 raste të paligjshmërive kundër mjetisit dhe atyre financiare, raste për të cilat u referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimi në gjendje të lirë për 7 shtetas, si dhe u sekuestruan një numër i madh çadrash dhe shezlon. Policia e shtetit bën me dije se operacioni plazhi i lirë do të vijojë dhe bën thirrje që mos të zihen hapësirat publike në plazhe dhe të marrë masa për sigurimin e pushuesve, duke zbatuar kërkesat ligjore.